Kapitalizmi ka gjithmonë nevojë për një armat papunësh, të cilët do jenë gati për të zëvendësuar punëtorët në procesin e prodhimit. Pyetja që ngrihet është a do mundemi ne të ngrihemi përtej një rendi i cili bazohet mbi këtë lloj pabarazie apo mbi këtë lloj mënyre të shfrytëzimit të njeriut nga njeriu? A do duhet të transformojmë modelin ekonomik apo a është e mundur, domethënë pyetjet që ngrihen sot që brenda këtij rendi të kemi jo modelin neoliberal, po forma më sociale dhe më humane të tij. Është realisht e mundur të arrihet kjo që the ti, një kapitalizëm me fytyrë njerëzore, se sa herë dëgjoj si shprehje, ndonjëherë më vjen pak për të qeshur. Çfarë nuk kuptojmë kur flasim për pabarazinë ekonomike? Është fjala thjesht për një pabarazi dhe një dallim në të ardhura, apo ka edhe diçka tjetër më të thellë që shkon përtej kësaj? Në fakt është pak e vështirë të japësh një përcaktim shumë qartë, se edhe vetë tani që po e mundohem të ta qartësoj në mendje, është e vështirë, po me pabarazi ekonomike mund të kuptojmë pabarazi midis dy njerëzve të cilët kanë pabarazi në të ardhura, në paga, mund të jenë klasa të ndryshme ose shtresa ndryshme shoqërore të cilat kanë pabarazi në zotërimin e atyre që mund të quhen mjetet të prodhimit, në procesin e prodhimit në një fabrik, apo mund të jenë të pabarazi në zotërimin e apartamenteve, të pronave, të territoreve, të tokave, po mund të jetë dhe pabarazi ekonomike midis qytetit dhe fshatit, mund të jetë pabarazi ekonomike midis lagjeve në një zonë urbane, ke zona që janë më qendrore, zona që janë më periferike. Pabarazia ekonomike nuk mund të jetë thjesht pabarazi ekonomike, pabarazia ekonomike riprodhon dhe pabarazi të tjera në shoqëri të formave të ndryshme që mund të jenë qoftë pabarazi gjinore, pabarazi në aksesin e shëndetësisë, arsimit apo benefiteve dhe shërbimeve tjera sociale, mund të jenë pabarazi të kushteve mjedisore, zona të cilat mund të jenë më të prapambetura ose më të varfra, të cilat shfrytëzohen nga qendra për të pasur përfitim më të madh ekonomik dhe përballen me pasojat mjedisore. Si mund të duket në praktik në jetën e përditshme kjo lloj pabarazie? Për shembull, po flasim këtë që përmendet fundit, shfrytëzimin e disa zonave nga qendra e kapitalizmit, përfitime më të mëdha për qendrën. A mund të thuash një lloj shembulli ose diçka konkrete? Po, mund të jap madje dy shembuj, një që mund të jetë brenda Shqipërisë dhe një që është jashtë, mund të jetë rasti i një korporate multinacionale ose një kompanie të madhe e cila është në franceze ose një kompanie multinacionale që mund të jetë amerikane, franceze, aksionerët mund të jenë të ndryshëm, e cila vendos të marrë krom ose minerale të tjera në një shtet të Afrikës. Dhe ajo çfarë bën është që gjithë procesi i dizenimit ose kjo që quhet punë me kualifikuar, për shembull, mund ta marrni me një kompani më thjesht, është një Amazon ose Apple, e cila vendos të prodhoj telefona, të prodhoj karikues për të karikuar telefonin dhe vendos që karikuesi ose bateria e telefonit ka nevojë për të pasur minerale të caktuara, të cilat nuk i shfrytëzon në këto vendet e qendrës, nuk i merr në Francë, nuk i merr në Amerikë ose në Shtetet e Bashkuara ose në Angli, po e merr në Kongo ose merr diku tjetër. Dhe ai mineral i cili merr dhe shfrytëzohet miniera në këtë vend të caktuar, jo vetëm sjell pasoja mjedisore, por kemi të bëjmë edhe me shfrytëzimin e krahut të lirë të punës. Dhe kjo është ajo çfarë quhet zinxhiri global i vlerës. Dhe sa më i fragmentarizuar të jetë ky zinxhir dhe sa më i gjatë, aq më shumë hallkat e tij përbëjnë një lloj, jo një lloj, përbëjnë shfrytëzim qoftë ekonomik, që ato kompani të cilat janë në vendeve të qendrës përfitojnë më shumë të ardhura, më shumë fitim. Dhe sa më poshtë është në zinxhir, aq më pak të ardhura ka, aq më e vështirë është puna, aq më e rrezikshme është puna, dhe aq më e nënpaguar është. Dhe ne shohim se si vendet të cilat janë sa më pranë në fundit të zinxhirit, janë vende të cilat kanë të ardhura më të ulta, më të varfra, pra ka një pabarazi shumë të madhe midis vendit ku dizenjohet telefoni. Pra, edhe qoftë jo vetëm në çështjen e fitimit të ardhur, por edhe në nivelin e pagave. Një punonjës i cili dizenjon telefonin apo që është inxhinieri i cili bën lidhjen e fundit të telefonit, paguhet shumë më pak se ai i cili ka marr kromin, ai që ka prodhuar plastikën, ai që ka marr, ai që ka montuar në fabrikë, që mund të jetë në Vietnam. Paguhet më shumë. Paguhet më shumë ai që është në qendër se sa ai që është në periferi. Dhe ka edhe një arsye pse është bërë, sidomos pas viteve 60, 70,
80, që është kjo që quhet periudha e revolucionit neoliberal edhe ekspansionit të globalizimit që fillohet, quhet kështu si një ndër arritjet më të mëdha, por në fakt ka pasur pasojat më mëdha ekonomike dhe sociale, është që kemi një transferim të punëve drejt jugut global edhe kjo ka sjellë që këto procese pune të transferohen në vende ku ka më pak demokraci ose janë më të varfra, ku njerëzit kanë nevojë për punë dhe pranojnë të punojnë pavarësisht se mund të rrezikojë jeta apo të nënpaguan. Që ka si në fakt edhe më kalimin e kohës dhe dobësimin e sindikatave në vendet e perëndimit nga frika se mos ulnin në vendet e punës. Ky ishte një shembull se si kemi këtë pabarazinë qoftë në paga, qoftë në shfrytëzimin e mineraleve që ndodh në këto vende, kur qeveria vendos të privatizojë naftën ose të privatizojë ose të japë me koncesion minerat, si për shembull në Bulqiz, dhe ai i cili ka privatizuar ose ka marrë me koncesion këto pasuri natyrore vendos që të shfrytëzoj qoftë mineralet që janë pasuri publike, pronë e përbashkët, qoftë kraun e lirë të punës, duke sjellë prap një hendek midis qoftë qendrës dhe periferisë, qoftë midis klasave ose shtresave të caktuara shoqërore. Po bëj pak avokatin e djallit, edhe pse s'më pëlqen si rol, po dikush mund të thotë nëse qëndrojmë tek shembulli i Shqipërisë që minerat ose nafta aty ishte dhe po domethënë kompanitë shtetërore që ishin duke degraduar dhe do duhej një biznesmen privat ti merrte dhe ti bënte më produktive dhe ti risillte në jetë, nëse mund të themi kështu. Cili është problemi nëse hyn dikush? Sigurisht që ai ka parsor fitimin e tij, po duke nisur nga dëshira e tij për fitim, ndoshta mund t'i bëj këto kompani më funksionale, më produktive. Kjo ka qenë teza e cila sjell sidomos pas rënies së regjimit stalinist në 1991. Ka qenë periudha që nuk janë sjell vetëm në Shqipëri, kanë qenë këto pas konsensusit të Washingtonit, gjithë këto reformat strukturore që duhet ndërmerreshin në vendet e Evropës lindore për të privatizuar çdo gjë. Madje Shqipëria ka qenë mos gaboj vendi i parë i cili ka miratuar gjitha kriteret e FMN-s së Bankës Botërore, ku çdo sektor i cili konsiderohej jo fitimprurës apo bëj barr për buxhetin e shtetit do duhet privatizohej apo të mbyllej, që solli dhe papunësi masive e me radhë. Ne pam që ai eksperiment nuk solli asnjë të mirë, qoftë në nivel ekonomik, qoftë në nivel social, duke qenë që patëm papunësi, patëm migracion masiv. Por të kthehemi te pyetja, në rastin e minerave dhe naftës ose të sektorëve të tjerë strategjik, këto kanë qenë sektorë të cilat fakt kanë qenë fitimprurës. Patjetër që ka pasur shumë korrupsion, por zgjidhja nuk është që me që diçka ka korrupsion ti heq dorë prej saj. Është si thua me që një shkollë publike ka disa mësues apo një drejtor të korruptuar, ta mbyllim shkollën. Ndërkohë çfarë ne duhet të bëjmë, duhet të ndrojmë. Po pse duhet ta privatizojmë, ndërkohë që ajo çfarë ne duhet të bëjmë është të ndrojmë drejtorin e korruptuar dhe të mbajë përgjegjësi drejtori i korruptuar ose ministri i korruptuar që ka ngarkuar atë drejtor ose pse është një drejtor i tillë apo mësuesit. Domethënë zgjidhja nuk është që për shkak se ka korrupsion ne duhet të mbyllim çdo gjë. Çfarë do duhet të kishte ndodhur dhe në rastin e minerave të naftës kanë qenë, siç ishte dhe rasti i rafinerisë së Ballçit, e cila ka ikur për skrap tashmë, do duhej që të kishte investime shtetërore, do duhej që shumë kredi që janë marrë ndër vite në rastin e Shqipërisë, kredi të cilat do të paguajmë ne ose hua që janë marrë ndër vite të investoheshin në sektor të cilët janë strategjik. Patjetër që nuk e pse mban sektor dhe industri të cilat nuk janë fitimprurëse ose të cilat bëhen barr për buxhetin e shtetit, por disa sektor strategjik do duhet investohen për të menduar për nafat gjatë dhe në rastin e minierave dhe të naftës ka qenë raste që jo vetëm këto kompani nuk kanë paguar taksat ose deklaronin dilin me humbje, siç ishte rasti me Bankersin për shembull që figuronte çdo vit me humbje, ose kuptoj kjo nuk ka asnjë lloj logjike ekonomike, domethënë nëse un hap një biznes apo ju hapni një biznes pas 1, 2, 3 vitesh se kjo nuk fiton, nuk kolapsoj, domethënë nuk e mbaj dot me një biznes të tillë. Kështu që çfarë ndodhi që këta nuk paguanin taksat, bën invazione fiskale ose ka pasur raste kur kemi dhe një lloj kuptimi se si ata të cilët kanë më shumë pushtet ekonomik arrin të ndikojnë dhe të kenë dhe pushtet politik dhe të influencojnë, siç ishte rasti i rentës minerare, i cili u hoq si taks. Pasi privatizuan minerat, i marrë me koncesion, do duhej që të paktën një pjesë e fitimit që merrej nga këto të shkonte në mirëqenien e këtyre komuniteteve. Fakti është që edhe pas koncesioneve, ajo çfarë ka ndodhur është që jo vetëm që nuk ka pasur investime në minera apo në sektorin e naftës apo sektorëve të tjerë strategjik, ajo çka ka ndodhur është që janë shfrytzuar në mënyrë barbare, duke mos lejuar që këto të jenë nafa gjatë produktive. Dhe çfarë ka ndodhur është që nuk ka pasur edhe ndonjë rritje
të nivelit ekonomik apo të mirëqenies në këto zona. Përkundër, ajo që kemi parë që ka pasur ose raste vdekjesh ose aksidentesh, nuk ka pasur përmirësim. Po të pyesni banorët të këtyre zonave, ka pasur më shumë shkolla, më shumë spitale ose hapi vendesh pune? Pse mendon se ndodh kjo që edhe pse ne besojmë ndonjëherë që privati mund ta bëjë diçka më mirë dhe në mënyrë më produktive, në shumicën e rasteve në jetën e përditshme shikojmë që nuk e arrin këtë gjë ose dështon. Kjo gjënohet për një arsye shumë thjeshtë. Kompania, sipërmarrja ose sipërmarrësi i cili vendos ta privatizojë ose ta marrë me koncesion një pasuri e cila është publike për një kohë të caktuar, nuk ka dhe është brenda logjikës kapitalizmit, ai nuk mendon për në afat gjatë për të mirën e komunitetit, ai mendon se si në sa më pak kohë të nxjerrë sa më shumë fitim. E rrjedhimisht që do mundohet të krijojë makinacione, mekanizma, të cilat e bëjnë të mundur këtë gjë, qoftë duke mos paguar sigurimet shoqërore të shëndetësore të punëtorëve, qoftë duke po marr për shembull e minierës, duke gryer e duke përfituar e duke nxjerr sa më shumë nga miniera, pavarësisht se studimet apo rregulloret thonë që ti nuk mund nxjerrësh më shumë se kaq krom në kaq kohë, pasi duhet i lësh kohë natyrës që të rimë këmbët, ose se nuk po hyn në detaj shumë teknike se nuk jam në inxhiniere, kështu që do doja të bëja ndonjë gaf, po ideja është në sa më pak kohë duan të nxjerrin sa më shumë fitime. Rrjedhimisht kjo gjë, prandaj është detyra e shtetit, sepse fundi ne nuk kemi votuar për edhe e qeverisë, ne nuk kemi votuar për, nuk votojmë për sipërmarrësit, ne votojmë për qeverinë, ne votojmë për ata të cilët na përfaqësojnë. Është detyra e shtetit dhe qeverisë që të ruaj këto pasuri të përbashkëta, të cilat në instancë fundit kur privatizohen nuk është që sjellin ndonjë benefit në shoqëri, por thjesht thellojnë edhe më shumë pabarazitë ekonomike. Çfarë ndodh është që këto sipërmarrje të cilat privatizojnë ose marrin koncesione, ose sponsorizohen ligje, siç është rasti i ligjit të investitorëve strategjik apo i ligjit për zonat e mbrojtura, ata arrin të fuqizohen edhe më, e rrjedhimisht të ushtrojnë edhe më shumë presion ose influencë tek partitë politike, të cilat në vazhdimsi do vazhdojnë të garantojnë ligje dhe reforma të cilat përfitojnë sërish e njëjta elitë apo klasë sunduese dhe nuk janë në interesin e shumicës së popullsisë. Ajo çfarë mendoj është që do ishte shumë interesante sikur kryeministri, ministrat, deputetët, aq friksa çkan nga këta sipërmarrës strategjik, kur i bien telefonit të tyre, të kishin të njëjtën frikë nga çdo qytetar i Republikës që do i kërkonte llogari për çfarë nuk shkon mirë. Dhe unë nuk mendoj që kjo gjë ndodh sot në Shqipëri. Jo vetëm nga një qytetar, por edhe nga një shumësi qytetarësh po të bien telefonit një ministri apo një deputeti, ata nuk kanë të njëjtën frikë siç do kishin nga një sipërmarrës i cili do i merrte në sipërmarrës, nuk po flas për sipërmarrësit e ndershëm, kuptojmë, po flas për njerëz që përdorin pushtetin e tyre ekonomik për të influencuar në pushtetin politik, rrjedhimisht të kenë prap më shumë fitim ekonomik. Pra në momentin që një deputet ose një ministër apo një kryeministër nuk ka, le të themi, frikë apo siklet njësoj, kjo tregon se ku vërtet qëndron pushteti dhe marrëdhëniet e pushtetit. Dhe pabarazit nga ana tjetër midis, sepse unë mendoj që është e pandar, pabarazia ekonomike dhe pabarazit politike edhe sociale mendoj që janë të pandara. Njerëzit që na qeverisin dhe qeveritë që kemi në krye, sa vinë dhe po bëhen më të shkëputura nga, po themi, nga njerëzit e thjeshtë, nga votuesit. A ka një lloj rreziku këtu që mund të vijë një moment që ndoshta nuk do kenë më nevojë as për votën e njerëzve? So mendoj që janë dhe sipërmarrësit që janë të ndershëm në kuptimin që paguajnë taksa, janë të regjistruar, të licencuar, megjithatë pasuria e tyre ka një lloj ndikimi në komunitete dhe në politikë. Po. Një qeveri është më e prirur të shkruaj ose të aprovoj ligje që janë në favor të këtyre njerëzve të pasur ose një lloj elite ekonomike të vendit, sesa për njerëzit e thjeshtë apo jo. Po, është shumë saktë, çfarë është shumë saktë, mund ta shpjeguar më mirë, domethënë atë çfarë ne kemi parë, sidomos në këto, unë nuk do ta quaja që Shqipëria jeton në një lloj demokracie sesa në një lloj sistemi pluralist, i cili në thelb nuk ndryshon, për mua të paktën nuk ka ndonjë dallim të madh, ne zgjedhim midis të paktën gjatë këtyre 30 viteve kemi pasur, ose më shumë se 30 viteve, midis dy partive kryesore të cilat nuk kanë pasur një dallim për sa i përket politikave ekonomike dhe sociale, dhe kemi parë që gjithmonë kanë hartuar ligje apo kanë zbatuar reforma apo kanë implementuar politika të cilat kanë qenë interes të asaj çfarë quhet klasa sunduese apo elita, kur rrjedhimisht janë dhe vetë ndërlidhur në marrëdhënie të ndryshme ekonomike, qoftë haptazi, qoftë në mënyrë më të fshehtë, por që ne jemi një vend vogël, ne e dim shumë mirë se çfarë ndodh, dhe është e vërtet. Në momentin që
kemi një hierarki kaq të madhe dhe një pabarëzi kaq të madhe ekonomike, do reflektohet edhe në mungesën e demokracisë. Unë besoj që nuk mund të kemi mirëfilli demokraci për sa kohë që nuk kemi një demokratizim të ekonomisë, për arsye që i përmenda edhe përpara. Në momentin që kemi një pabarëzi kaq të madhe ekonomike, sa dikush mund t'i blej votën ose mund t'i ushtrojë presion për votën dikujt, dhe dikush është aq i varfër sa detyrohet ta shes ose të pranojë të çdo lloj presioni politik ose jo për të votuar, pyetja që ne ngrema është që a mund të ketë vërtet demokraci kur kemi pabarëzi kaq ndaj ekonomike? Flitet zakonisht që pabarëzia është thjesht pasojë e sistemit neoliberal, e sistemit kapitalist, si do i ta quajmë, një lloj efekti anësor i progresit, pra kemi një lloj zhvillimi ekonomik të vendit dhe natyrshëm një pjesë pasurohen dhe një pjesë tjetër ngelen mbrapa. Është vërtet kështu apo mos ndoshta është vetë pabarazia që e mban në lëvizje sistemin, pra e mban të gjallë, shërben si një lloj motori për sistemin aktual. Dua të kapem me një fjalë që thënë natyrshëm, edhe është shumë interesante se si ne në diskursin narrativën dominuese ne shikojmë se si pabarazia apo sistemin apo kushtet në të cilat ne jetojmë, shohim sikur janë ligjet natyrës, sikur janë të pandryshueshme, ndërkohë që ne përgjatë gjithë historisë nuk kemi jetuar gjithmonë në kapitalizëm apo nuk kemi jetuar gjithmonë në rendin neoliberal. Historia e njerëzimit nuk fillon as me shoqërinë klasore, ne kemi parë se si nuk i kemi parë, se po të lexojmë, mund të shohim se si në shoqëritë sidomos prehistorike, njerëzit kanë jetuar në komuna, dhe kanë qenë komuna solidare, sigurisht që kanë qenë shoqëri të prapambetura, nuk është që pa aspirojmë që shoqëria duhet vazhdoj të jetë e tillë, por që nëse do flasim për një ligj natyror, jo, njeriu në natyrën e tij nuk është që do ta shkel tjetrin, nuk është që do të përfitojë te tjetri. Përgjatë shumicës së historisë së njerëzimit ne kemi jetuar në solidaritet, në komuna, më pas me revolucionin agrikulturor, bujqësor, me radhë fillojnë ndryshimet shoqërore dhe rrjedhimisht fillon edhe lindja e një shoqërie klasore ku rrjedhimisht do ketë edhe pabarazi, qoftë midis klasave ndryshme, qoftë pabarazi gjinore dhe të formave të tjera. Ajo çfarë është interesante, mbaj mend nuk më kujtohet emri, një antropologe e cila thoshte që momenti i parë që ne kuptojmë që njeriu ka rreshtur si qeni një kafsh, po ka marrë dimensionin njerëzor, ka qenë sepse kanë gjetur skeletin e një njeriu mijëra vite më parë, ku shikoi një femur i ngjitur. Kocka që e thyer dhe ishte ngjitur. Por nëse njeriu do të sheh thjesht si kafsh, nëse do të thyej këmba, do përfundonte si çdo gjallëz tjetër, e cila eventualisht do vdiste sepse nuk do arrinte dot të siguronte ushqim për vete ose nuk do ecte dot dhe do e sulmonin kafshë të tjera. Dhe prova e parë sipas kësaj antropologe që ne kemi për ekzistencën e humanizmit mes qenieve njerëzore ishte ky femur i ngjitur, çfarë tregon se njerëzit janë përkujdesur për njëri tjetrin, janë përkujdesur për këta anëtar të komunitetit që t'i sigurojnë ushqim, ta mbrojnë nga rreziqet që e rrethojnë. Kapitalizmi dhe sidomos kapitalizmi i llojit neoliberal, ai i cili ne po jetojmë në dekadat e fundit, e ka të nevojshme të ketë pabarazit strukturore, pabarazit ekonomike. Kapitalizmi ka gjithmonë nevojë për një armat papunësh të cilët do jenë gati për të zëvendësuar punëtorët në procesin e prodhimit. Dhe rrjedhimisht, për sa kohë nuk ka barazi në zotërimin e atyre që quhen mjetet e prodhimit në procesin e punës, që mund të jetë toka, mund të jetë fabrika, mund të jetë instrumentet e punës, fakti që do të ketë gjithmonë njerëz të cilët në mënyrë për të mbijetuar duhet të shesin fuqinë e tyre punëtore, krahun e tyre të punës, do të ketë gjithmonë pabarazi. Pyetja që ngrihet është a do mundemi ne të ngrihemi përtej një rendi i cili bazohet mbi këtë lloj pabarazie apo mbi këtë lloj mënyre të shfrytëzimit të njeriut nga njeriu? A do duhet të transformoj modelin ekonomik apo a është e mundur, domethënë pyetjet që ngrihen sot që brenda këtij rendi ekzistues siç është kapitalizmi, të kemi jo modelin neoliberal, po forma më sociale dhe më humane të tij, të cilat në mënyra të ndryshme të rishpërndarjes ose të demokratizimit në procesin e punës, njerëzit punojnë më pak orë, paguhen më shumë, rrjedhimisht ka më pak të papunë se do ketë më shumë njerëz në proceset punës. Pyetjet që diskutohen sot është që a është e mundur që të kemi një kapitalizëm me fytyrë njeriu më njerëzore, më të qëndrueshme, qoftë dhe për planetin, për sa i përket mbrojtjes së mjedisit dhe klimës. Është realisht e mundur të arrihet kjo që the ti, një kapitalizëm me fytyrë njerëzore, se sa herë dëgjoj si shprehje, ndonjëherë më vjen pak për të qeshur, se të gjithë dimë që ai që është pronari një biznesi, dhe këtu po flasim për bizneset më thanë, po flasim për pronarin e një dyqani ose të një restoranti familjar, po pronari një biznesi të madh
CEO-ja e një kompanie të madhe, çfarë interesi ka ai që t'i lërë, po marrim rastin nëse shfrytëzon teknologjinë dhe ka mundësi t'u ul orët e punës punonjësve, çfarë motivimi ka ai që të vazhdoj të mbaj në Ai nuk ka asnjë motivim. Në punë dhe t'i paguaj, po t'i lërë të punojnë më pak. Ai nuk ka asnjë interes, por çështja është se kush ka interes që Atëherë si mund të arrihet tek ky kapitalizmi me fytyrë njerëzore? Duke menduar që kush ka interes, kush janë grupet shoqërore të cilat kanë interes që të kenë paga më të larta, që të kenë jetë më të dinjitetshme, që të kenë mundësi të paguajnë qira në fund të muajit pa kursyer, pa bërë llogaritja do ha diçka më shumë apo më pak edhe do paguaj qiran, me të cilat janë grupet shoqërore të cilat kanë interes që të kenë një jetë më të mirë. Sigurisht që nuk është CEO-ja apo nuk është aksioneri i cili fiton miliarda në vit, por janë punonjësit dhe me punëtor nuk e kam fjalën për këtë punëtorin klasik që ne imagjinojmë njerëzit me kominoshe në fabrikë, është dhe një mjek, dhe një gazetar, dhe një kameraman, dhe një punonjës banke, dhe një IT, gjithë njerëzit e punës. E kuptoj që shumë e vështirë që të imagjinohet dhe me të drejtë që në këtë lloj mënyre si funksionon kapitalizmi sot, të kemi qëndrueshmëri qoftë për njerëzit, qoftë për planetin, qoftë për të pasur një lloj mirëqenie, por që ka teza të ndryshme, ka paradigma të ndryshme ekonomike, por për fat keq debati sot në ekonomi nuk bëhet midis mund të bëhet në qarqe akademike ose shumë ngushta politike, por përgjithsisht dinamikat janë midis kësaj që quhet mainstream economics, ekonomia e cila studiohet në universitete, ekonomia neoliberale me fokus se si vetëm rritja produktiviteti, eficienca, rritja GDP-s, domethënë që vetmi prioritet që kanë është tregu dhe nuk është njeriu. Ndërkohë nuk do të harrojmë që ekonomia në fakt është shkencë shoqërore dhe do duhet që të kishte në prioritetin e vet organizimin e burimeve të ndryshme dhe aseteve të ndryshme që ne kemi në të mirë të njeriut dhe jo të fitimit të pak vetëve. Pse vazhdojnë, po themi, shumica e ekonomistëve të mbështeten në këtë lloj metrikash abstrakte si produktiviteti, efikasiteti, rritja, vetëm rritje, dhe pse nuk ka më shumë fokus tek njeriu ose tek pjesa sociale e ekonomisë. Këtu jemi prapë te kontradiktat e kapitalizmit. Kapitalizmi ka nevojë për rritje që të vazhdoj të mbjetoj, ama rritja vjen në kurriz të çfarë? Vjen në kurriz të shfrytëzimit të hapësirave publike. Po do vi një moment që hapësirat publike do mbarojnë. Do vi një moment që natyra, burimet natyrore do mbarojnë. Prandaj një farë mënyre kapitalizmi ose kjo lloj mënyre se si kapitalizmi funksionon sot, pe gryen varrin vetes, po më tregohet drejt shkurtër, por për fat keq tek sa i gryen varrin vetes, po na e hap dhe ne të tjerëve, të cilët jemi ne që përballemi me pasojat e këtyre politikave të gabuara ekonomike. Shpesh herë thuhet se ne kemi nevojë për rritje, për produktivitet, për eficiencë, dhe kur e dëgjon këtë thua sa mirë. Sa herë dëgjojmë një lajm të mirë në media kur themi sa mirë ose ka rritje të GDP-s apo ka lajm i mirë, ka rritje të turizmit. Si një lloj bible kjo puna e rritjes, domethënë vetëm gjë sa herë flitet për ekonominë, vetëm gjë që ka rëndësi është sa është rritja apo rritet. Po, dhe pyetja është mirë për kë? Kur të shohim sa mirë që është rritur turizmi, mirë për kë? Për një qytetar të zakonshëm, çfarë do të thotë? Se ne është edhe kjo lloj ideologjie sunduese që ne hasim që patjetër ka ndikim edhe në universitete, me të cilën ne përballemi që kanë nevojë vetëm për rritje, për eficiencë, për efikasitet, ndërkohë nuk merren në konsiderat aspekte tjera të cilat janë nevojshme për të pasur një shoqëri të zhvilluar. Ne kur flasim për zhvillim sot prap zhvillimin e lidhim me rritjen. Ndërkohë zhvillimi a përfshin edhe aspekte tjera të jetës sonë të përditshme. Shpesh herë në ekonomi përdoret dhe ne e shohim është rritur me kaq % prodhimi brendshëm bruto. Po, çfarë do thotë? Si ndikon rritja e prodhimit brendshëm bruto tek pensioni prindërve të mi, apo si ndikon rritja e prodhimit brendshëm bruto se është rritur turizmi apo sektori ndërtimit, që unë të kem mundësi të përballoj qoftë qeran dhe mos më duhet 32 vjeç të jetoj akoma me prindrit. Si ndikon rritja e prodhimit brendshëm bruto një familje e re e cila nuk ka vend në kopsh dhe në çerdhe për fëmijët e tyre të vegjël dhe duhet paguajnë një kopsh dhe një çerdhe private, përveç qeras apo kredisë shtëpisë. Pra të gjitha këto lajmet e mira që ne dëgjojmë, është shumë e rëndësishme që të bëjmë pyetjen e mirë për kë. Edhe për sa kohë që përgjigjja nuk kemi ne, besoj se është e kuptueshme se kush përfiton nga kjo e mirë. Pyetja që ngrihet kur ne flasim për nxitjen e turizmit, zhvillimin e turizmit, po rritet vlera e pronës në Tiranë për Airbnb-ve, pyetja është kush përfiton nga kjo gjë? A rritet qiraja e qytetarëve të Tiranës ose të Bregdetit për shkak të Airbnb-ve ose a
bëhet me papërballueshme jetesa për ne për sa kohë që vijnë këto investimet për të ndërtuar pafundësisht grattaciele apo vila luksi dhe rezidenciale në zona të caktuara të vendit, përveç se ne shpronsohemi në fakt edhe nga Bregdeti që nëse dikur ishte plazh publik bëhet plazh privat dhe bëhet më e pamundur për ne që të kemi të drejtën e të pasurit pushime. Mos harrojmë pas luftës së dytë botërore se plazhi dikur nuk ka qenë pjesë e aktiviteteve që njeriu bënte, duke qenë se punonte 16 orë, 20 orë në ditë, po me organizimin sindikal, me pasjen e konceptit kohës lirë, u pa që njeriu jo vetëm mund të zhvillohet kulturalisht, mund të zhvillohet akademikisht, po mund të ketë edhe lindjen e subkulturave, mund të ketë mundësi të shkojë në plazh, pra të ketë edhe një jetë shoqërore, sepse ne jemi njerëz fundja, nuk kemi thjesht makineri prodhimi, po kemi të nevojshme të kemi dhe marrëdhënie shoqërore dhe akses në disa drejta, jo në disa, në të gjitha drejtat që ne meritojmë. Një nga gjërat që i mban shumica e njerëzve, përfshi dhe mua pak larg nga ekonomia, është gjithmonë ky trajtimi si një shkencë eksakte, është gjithmonë ekuacione matematik. Ai sa ndonjëherë kjo frikë ose ke një lloj bezdije edhe të lexosh të gjërat më minimale në lidhje me ekonominë. A nuk është pak e dyshim që sa më teknik dhe matematikor bëhet debati për ekonominë, aq më pak demokratike duke sikur bëhen politikat ekonomike? Është më pak demokratik, mendoj që është e qëllimshme kjo lloj mënyre. Naomi Klein, mos gaboj, thot diku ky lloj doktrina e shokut të teknokratëve, që praktikisht janë këta të cilët mendojnë që diskutimi ekonomik varet vetëm mbi grafika, mbi ekuacione. Unë vetë është një aspekt i ekonomisë që nuk kam qef, jo sepse kam probleme matematikën, po mendoj që është shumë dehumanizuese dhe vazhdoj insistoj që ekonomia është një shkencë sociale. Dhe mua nuk më intereson nëse për llogaritjet matematikore dalin sakta për një grup të caktuar, përsa kohë ato nuk reflektohen për mirëqenie për shumicën e njerëzve. Është shumë e rëndësishme dhe mendoj që kjo është një detyrë e ekonomistëve ose studiuesve të ekonomisë ose ekonomisë politike, të cilët i përkasin një tradite që quhet heterodokse ekonomisë, të cilët a thjeshtëzojnë ekonominë, ta bëjnë në gjuhë unë po përpiqem shumë, shpresoj të jem duke ja dalë, që të flas në gjuhë sa më thjeshtë dhe me shembull sa më ilustrues, po mendoj që kjo është detyra e çdo kujt i cili është njohës ose studiues i kësaj fushë ose i angazhuar në çështjet e politikave ekonomike, që ta thjeshtëzojë diskursin për të qenë sa më demokratike dhe sa më pjesëmarrëse. Dhe këtë nuk e mendoj vetëm për ekonominë, këtë e mendoj për fusha të ndryshme të studimore, të cilat janë të rëndësishme për shoqërinë në mënyrë që vendimarrja të jetë sa më demokratike. Mund të gjejmë terma më thjeshtë, të cilat e përfshin qytetarin dhe e bëjnë të kuptojë që në fakt është e drejta dhe përgjegjësia e çdo qytetari dhe detyra e çdo qytetari që të jetë pjesëmarrës në diskutime dhe në vendimarrje të tilla, sepse kjo ndikon qoftë në ditën e votimit për të cilën partia apo kandidati vendos të votosh, qoftë për të kuptuar që nuk je ignorant apo ti nuk e meriton. Dhe mendoj që kjo ndodh edhe qëllimisht, këto lloj narrativash, ideologjia sunduese i përdor që njerëzit të ndihen si të pavlerë, sikur nuk e meritojnë, jo vetëm që të jenë pjesë e këtyre diskutimeve, por që të hartohen politika në dobi të tyre. Shpeshherë ne shohim se si njerëzit e marrin të mirëqenë që e meritojnë të jenë në atë pozicion ku janë, të kenë më pak para ose të kenë më pak të drejtat, pasi e shohin fajin dhe përgjegjësinë të vetja. Dhe kjo ndodh jo pa qëllim, krijohet ky roli, sidomos ideologjia neoliberale e nxit këtë që njeriu ka vetë fatet e veta në dorë, secili mund t'ia dalë, por kjo nuk është e vërtetë. Çdo e dhënë, çdo statistike tregon që sa më të pabarabartat janë shoqëritë, aq më pak mundësi ka për mobilitet social ose për të garantuar një jetë me më shumë të drejta apo me më shumë mirëqenie. Përveç varfërisë materiale, na bën pabarazia më të varfër edhe në aspekte sociale dhe intelektuale? Studimet tregojnë që në shtetet, në vendet të cilat pabarazia është më e madhe, edhe pasojat sociale janë goxha më të mëdha. Për shembull, në vende të cilat kanë pabarazi më të mëdha është më i lartë numri të burgosurve në burgje, është kriminaliteti më i lartë, pasi shikohet si mënyra më e thjeshtë ose e vetme e një lloj mobiliteti social. Është mungesa e shëndetësisë falas, e arsimit falas, fakti që në këto vende do duhet të punohen 2 punë, edhe po flasim për vende të cilat janë zhvilluar, siç mund të jenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në momentin që të duhet të punosh 16 orë në ditë, a mund të jesh i lumtur? A mund të kesh vullnetin të merresh me fëmijën tënd kur kthehesh në shtëpi? A mund të kesh një jetë sociale me miq? A mund të kesh një jetë të qetë nëse je gjithmonë me frikën se je një smundje larg falimentimit, edhe nëse i përket stresës mesme? Dhe studimet tregojnë që për shembull një lloj krahasimi midis Shteteve të Bashkuara dhe Danimarkës
tregonte se si kishte mirëqenie më të lartë, nivel më të lartë të studimeve ndryshme për lumturinë, për shpresën, për ndjenjën e përkatësisë në komunitet, për që lidhet dhe me shëndetin mendor, diçka që nuk paraflitet, po pabarazit të mëdha ekonomike patjetër që kanë efekte në shëndetin mendor dhe emocional të njerëzve. Bënte njerëzit ishin më të dëshpëruar, më të palumtur, më të paranojak ndaj tjetrit, me frikën se dikush do t'i bëj keq, ose me frikën ndaj kolegëve që dikush do t'i bëj dalje që t'i zërë vendin e punës. Pra kjo lloj klime patjetër që shkaktohet nga këto pabarazit mëdha dhe nga mungesa e të drejtave sociale. Sa i mundur është mobiliteti social në Shqipëri sot? Unë mendoj që është gjithnjë më i ulët, sa më shumë kalojnë vitet, po bëhet gjithnjë më e vështirë. Unë përmend shpesh rastin e stresës, po mendoj që është një ndër problemet kryesore që paktën brezi ynë do ka tani dhe do ketë në të ardhmen. Sa më e lehtë kanë qenë për prindrit tanë, edhe nëse kanë qenë punëtor, nëse nuk kanë qenë sipërmarrës apo punonjës stresës mesme, le të themi të kualifikuar profesionist, ka qenë shumë e thjeshtë për ta të blejnë një banesë, se sa ç'është për ne, edhe nëse jemi punonjës kualifikuar dhe kemi një pagë relativisht të mirë për kushtet e Shqipërisë. Ne kemi të pamundur sot marrim dhe një kredi, ose jemi kandidat të një kredi, edhe nëse pagat tona janë goxha mbi mesataren. Pra, qoftë aksesi për të pasur, e drejta për të pasur një stre, unë mendoj që e tregon mjaft qartë se sa më e vështirë po bëhet të ketë mobilitet social në Shqipëri. Fakti që në Shqipëri sot informaliteti vazhdon shumë i lartë, e bën në një vend që ka informalitet kaq lart të shumë e vështirë që ti të kesh mobilitet social. Kur i bie që gjysma e njerëzve në marrëdhënie pune sot në Shqipëri, ka të gjysma e njerëzve nuk janë as të siguruar, nuk kanë as sigurime shoqërore dhe shëndetësore. Një ditë këta të punësuar, nëse do dalin në pension, nuk do kenë pension, ose nuk do kenë akses në shëndetësi. Nuk kemi as kaq të drejta bazike, për gjysma e popullsisë sot në marrëdhënie pune nuk ka të drejtën në një pensioni kur të jetë i moshuar, apo nuk ka të drejtën në një kompensimi, apo në rast se aksidentohet në punë ose ka vuan nga smundjet profesionale, apo të jetë kandidati një kredi për të marrë një shtëpi, po e marr prapë me këtë çështje. Por nga ana tjetër, për sa kohë vazhdon ka politika të cilat garantojnë përfitim për një pakicë të vogël njerëzish, garantojnë që të vetmit njerëz se cilët do vazhdojnë nga njëra anë të jenë më të kualifikuar, më profesionistë, dhe bëjnë më të pamundur për shumicën tjetër që të garantojë ose të ketë një lloj mobiliteti social. Diçka që nuk para përmendet është ajo që quhet kapitali social. Ne shohim se si shpesh, edhe nëse një djalë ose një vajzë i një familjeje punëtore mund të jenë bujq në strumë të Fierit, apo mund të jenë të disa të papunëve në një fshat të Pukës, apo në një zonë të Dibrës, edhe nëse arrin me shumë mundime, me shumë sakrifica të shkollohen në Tiranë, nuk po i hy fare kalvarit të vuajtjeve dhe se sa e vështirë ka qenë për ta, ju mungon ajo çfarë quhet kapitali social, që ndoshta dikush që ka studiuar jashtë dhe kthehet në Tiranë, apo që ka studiuar në Tiranë dhe ka të trashëguar disa privilegje, se familja e tij mund të ketë lidhje, mund të ketë network, dhe jo detyrimisht nuk po flas për lidhje korruptive, po flasim për lidhje ku mund të kesh më shumë akses në informacion, se ku mund të aplikosh për punë, apo se ku ka disa pozicione të caktuara, apo se ku mund të ndjekësh disa kualifikime apo programe internship. Duhet të ndaloj pak te kjo pjesa e banesës, domethënë si arritëm në këtë pikë, jo vetëm në Shqipëri, po ta shohësh është pothuajse e gjithë bota që jemi në një moment që është pothuajse e pamundur për shumë të rinj që të kenë një shtëpi të tyre. Kjo ka nisur me ato çfarë quhet dhe si thash më parë revolucioni neoliberal, ku fillon gjithnjë më shumë në financimi i sektorit publik, shkatrimi i ndërmarrjeve shtetërore, nëse dikur kishte ndërmarrje shtetërore të cilat ndërtonin banesa me një lloj kosti, domethënë sa mund të ishte kosteja e ndërtimit apo e prodhimit të tyre. Sot nuk ndodh kjo gjë, sot çmimet nuk përfaqësojnë në koston e ndërtimit të banesave. Sot është një mundësi më vete, qoftë për të pastruar para, siç është rasti i vendeve si Shqipëria, qoftë për të pasur një lloj ekonomie rentiere, në cilën ti nuk ke pse të rrezikosh, siç ka qenë dikur kapitalizmi në fazat e veta, ti duhet kishe një lloj risku kur ti investoje para në një proces prodhimi. Ti sot nuk ke pse rrezikon, ti hedh ato para në blerjen e një banese, e lë me qera, mund të kesh në mënyra të parregullta dhe të paligjshme, ose për shkak të politikave të influencuara nga grupe të ndryshme lobimi, që ti ke një numër të madh banesash, i mban bosh dhe i rrit artificialisht çmimin. Njerëzit jo vetëm që nuk kanë mundësi ta blejnë, por rrjedhimisht ju rritet edhe çmimi i qerave. Kjo ndodh edhe për shkak të faktit sepse shtetet, duke ndjekur politika neoliberale, nuk
nuk ndjekin në politika taksimi progresive. Kur them progresive, jo modeli që Edi Rama ka implementuar deri më sot, duke taksuar progresivisht punën ose njerëzit cilët janë në zgrip midis shtresës ulët dhe shtresës mesme. Nuk po flas për këtë lloj taksimi, unë nuk mendoj që është taksim progresiv, por duhet të ketë taksim progresiv të apartamenteve, të banesave, të pronave të trashëguara që kanë qenë dikur. Sot edhe nëse një shtet tenton të bëj politika, le të themi, goxha të majta taksimi, për taksuar pronat e me radhë, ose për taksuar trashëgimin apo dividendin, është në rrezikun që thjesht do ketë transferta kapitali drejt vendeve tjera ose drejt parajsave fiskale, jo se s'ndodh, por do jenë edhe më të mëdha. Prandaj ato çfarë propozohen shpesh nga Partia Socialdemokrate apo të Smajtës Demokratike është që duhet ketë politika rregullatore për të ndaluar transfertat e kapitalit, për të pasur ato që quhen rent controls, një kontroll të qerave, të banesave, për të vendosur çmime tavan ose për të vendosur taksa shumë të forta për jo ndoshta për apartamentin e parë dhe të dytë, po i treti, i katërti, i pestë, domethënë fillon rritet gjithnjë më shumë për ta detyruar atë i cili i mban këto apartamente bosh që t'i hedh në treg dhe rrjedhimisht i bjerë çmimi. Në Shqipëri është rasti më problematik akoma, sepse nuk ka asnjë lloj logjike ekonomike. Nuk është që këtu po vinë njerëz, siç mund ndodh ndoshta në qytete si Londra, Berlini apo New Yorku, që ti ke gati pjesë më të madhe të botës që do të zhvendoset aty dhe thua kërkesë oferta, nuk po ja dalin dot, pavarësisht se aty ka mjaft raste komplikuara. Nuk është i kanë mundësitë për të përballuar, për të blerë, por po e marrim rastin e Shqipërisë, nuk është që kemi botën që po shkulet të vi në Tiranë, përkundrazi ne po përballemi me emigrim masiv, sidomos të rinjve nga Shqipëria, atëherë për kë po ndërtohet? Pse ka mirë apartamente bosh dhe vazhdon ndërtohet në Tiranë? Që patjetër që siç e thonë dhe shumë raporte, është mënyra më e thjeshtë për që një lavatriçe e parave të pista. A ka ndonjë mundësi që çmimet e banesave, po themi, pas disa vitesh të ulen? Mendoj që kjo gjë do ndodhte vetëm në rast se do implementoheshin politika progresive taksimi, përsa i përket taksave të apartamenteve të shumta që mund të kesh, do duhet kishte një hetim si të pasurive të kush janë gjithta njerëz që kanë, si ka mundësi që ka kaq shumë njerëz, cilët edhe pse punojnë gjithë ditën mezi paguajnë qera, ndërkohë ka ca tjerë që arrin të zotërojnë 10 apartamente. Kjo është pyetja e parë. Domethënë do duhet kishte një hetim të pasurive, do duhet të kishte politika sociale përsa i përket banesave sociale. Nëse qeveria vërtet do kishte prioritet interesin e qytetarëve, unë besoj që patjetër që do ishte e mundur. Ka pasur plot raste që qeveritë ndryshme kanë tentuar të ndërhyjnë, mos gaboj, Partia Podemos, një parti e Smajtës në Spanjë, e cila kur ka qenë në koalicion qeverisës ka propozuar që nëse apartamentet nuk përdoreshin për më shumë se 5 vjet, mbaheshin bosh, që ishin kryesisht në porosin bankave aso kohë, të merreshin dhe të jepeshin në përdorim nga shteti për të pastrehët. Dhe kjo është një mënyrë se si bankat filluan po nxirrin më pas në shitje apartamentet. Por kjo duhet të jetë një politikë afatgjatë, duhet të ketë mbështetje dhe sigurisht që nuk është edhe pala tjetër i me duar në xhep edhe ata tentojnë të luftojnë duke pasur mediat kryesore në kontroll, duke ngritur fushata, duke ngritur grupe lobimi. Ne kemi dhe vetë si njerëz, të paktën si shqiptar, që kjo puna është nder, puna është krenari dhe sa më shumë të punosh aq më mirë është. Mos po shndërrojmë vuajtjen në një lloj vlere morale. Të punosh me ndershmëri, patjetër që duhet të jetë krenari, por nga ana tjetër nuk duhet bien pre e retorikës, retorikës dhe narrativës, ajo që thashëm përpara, e cila qëllimisht tenton t'i nxjisë njerëzit ose të bëjë njerëzit ndihen fajtor ose pa aft ose që nuk kanë punuar mjaftueshëm për t'ia dalë. Unë mendoj që në Shqipëri, të paktën përtej rastit të diskursit në media, në institucione, unë mendoj që akoma ka mbetur një lloj solidariteti që mund të jetë qoftë edhe për arsye fisnore, paramoderne, po mendoj që ende ka diçka, fakti që ka ende njerëz që çojnë rimitanca, është shenjë i prapambetjes thellë ekonomike, por nga ana tjetër tregon që ka një lloj solidariteti dhe unë mendoj që ende nuk ka arritur të ngjisë mjaftueshëm ky koncepti i individualizmit që secili duhet ja dalë vetë me forcat e veta, të gjithë kundër të gjithëve, pra nuk mendoj që ka arritur të ngjitë mjaftueshëm. Por që patjetër ka ndikimin e vet, e shoh tek brezat cilët janë të cilët kanë vuajtur për shembull gjatë viteve 90 ose edhe në fillim viteve 2000, të cilët kjo është përvoja ime, nuk është që kam ndonjë të dhënë për këtë, po e shoh që është kjo tendenca për të thënë që nëse punon më shumë do ja dalësh me radhë, ndërkohë nuk është e vërtetë. Është
shqetësuese dhe kjo gjëndos shpesh edhe në nivel menaxherial në kompani ndryshme ku i thuhet që ne jemi një familje e madhe, kur shpunon më shumë ose kush rri orë shtesë është ai që në fakt do ja dali të ketë sukses ose do përpiqet më shumë, do arrijë më shumë, ndërkohë kjo nuk është e vërtetë, nuk hap se glorifikohet apo mitizohet sikur kush e di çfarë ndodh, domethënë, ndërkohë pyetja është nëse ne jemi një familje e madhe në këtë biznes, a i ndajmë bashk fitimet në këtë biznes apo jo? Nëse përgjigjja është jo, atëherë ne nuk kemi një familje e madhe, unë jam thjesht një punësuar i cili po shfrytëzohem edhe më shumë në vendin e punës. Çfarë mund të bëj, po themi, një 25 vjeçar ose një 30 vjeçar shqiptar sot për të arritur një lloj sigurie financiare mbas 10 vjetësh, 15 vjetësh, që kur të vijë momenti të mos i duhet punoj 16 orë në ditë ose më shumë se 40 orë në javë? Mendoj që ka dy mënyra. Njëra është ajo çfarë është zgjidhja e shpejtë, por që nuk e di a është vërtet zgjidhje, që është emigrimi. Shkon për të pasur një jetë më të mirë, me ndoshta më shumë të drejta në punë dhe me disa politika sociale më të mira në perëndim, por mos harrojmë. Shpesh dhe atje përfundon. Por aty do dilja, shpesh aty përfundon, prandaj thash, është kjo zgjidhja përmbjetës, që shpesh përfundon për shkak edhe të kushteve, të situatës në perëndim, që kemi dhe rritjen e të djathtës ekstreme, të retorikës e politikave kundër migracionit. Kemi vështirësi për të integruar, dhe është gjithmonë emigrant, sa do të përpiqesh, në varësi të vendeve, ka vende të cilat janë shumë të hapura dhe mikpritëse ndaj imigrantëve, ka vende të cilat nuk ja dalin të jenë njësoj. Pra, po flasim prap, nëse zgjidhja do ishte përmbjetës, kjo është. Zgjidhja tjetër, atë çfarë mendoj që është zgjidhja e dur dhe ndoshta edhe pak më e vështirë në fillim, por ndoshta më produktive dhe më e duhur për veten dhe për shoqërinë, do ishte të ndenjurit në vend dhe të organizuarit kolektivisht në vendin e punës, në qytet, në komunitete, për të garantuar më shumë të drejta. E di që është më e lehtë të thuhet se sa të bëhet, por është e vetmja mënyrë. Mos harrojmë që shoqëritë deri më sot i kanë arritur të drejtat që kanë, qoftë të drejtat që ne sadopak i kemi sot, por që duhet i mbrojmë që mos humben, janë arritur fal përpjekjeve kolektive të një shumësie të madhe njerëzish. Unë jam sindikaliste prej disa vitesh dhe e di shumë mirë se si shumë arritje që ne kemi sot, qoftë përsa i përket pagave më të larta, kushteve më të mirave të punës, numrit më të ulët të orëve të punës, e shtona e dielja pushim, lejet e lindjes, lejet vjetore, pushimet e paguara, janë të gjitha fal përpjekjeve kolektive të njerëzve të organizuar në vendin e punës, në sindikata. Sindikata nga greqishtja e vjetër do të thotë të bëjmë drejtësi së bashku, dhe kjo është një ndër mënyrat se si mund të arrihen një pjesë e konsiderueshme e të drejtave. Do kujtoj edhe diçka, shpesh herë ne bijem prej kësaj që ata të cilët kanë arritur suksesin, sepse shpesh herë njerëzit ndikohen edhe nga rrjetet sociale apo nga çfarë shohin këto imazhet e suksesit që shohin në media, thonë ne meritojmë suksesin që kemi bërë, kemi të drejtë që të kemi këtë fitim, por ajo çfarë dua shpesh të kujtoj njerëzit është që fitimet e tyre janë private, ndërkohë pasojat e fitimeve të tyre janë publike, jemi ne që i mbajmë, kështu që ndaj shumë e rëndësishme që ta angazhojmë politikisht për të luftuar pasojat e këtyre fitimeve dhe të demokratizojmë fitimet për të garantuar një jetë sa më dinjitetshme për veten dhe komunitetin dhe njerëzit tanë. Po ndonjë zgjidhje më pak politike për njerëz që janë dembel, po themi, se puna ime që nuk ka zgjidhje jo politike, sepse ajo çfarë pasojat, çdo gjë që ne bëjmë, ne jemi njerëz dhe çdo gjë që ne bëjmë është në fakt një vendim politik. Kur ne vendosim të blejmë një stilolaps, një shishe ujë, të vendosim a do bëjmë pazarit e ky dyqan apo te tjetri, a do i bëjmë pazarit tek tregtari në rrugë apo te supermarketi i madh, a do ikim në kinema, domethënë çfarë do lloj vendimi që ne marrim, në fakt mund të duket jo politik, por ka pasoja qoftë indirekt politike. Momenti që ne jemi pjesë e një komuniteti, nëse ne nuk jetojmë të izoluar si individ në shpellë, përsa ku jemi pjesë e polisit, ka dhe preardhjen politika, ne jemi pjesë e vendimare politike, edhe nëse ne nuk duam të merremi me politikë, është politika që merret me ne. Çdo vendim, nga bileta e autobusit, tek autobusi që presim, çerekore apo gjysmore apo 5 minuta, tek radha në spitale, tek pamundësia për të paguar qiran, tek çmimet e larta në supermarkete, tek fakti që a bëjmë dot pushime verore apo jo, tek fakti që a do mundemi të kemi dot fëmijë për shkak se është bërë shumë e vështirë që të kesh një jetesë të dinjitetshme për veten dhe për të garantuar për fëmijët.
A do kesh kopshte apo cerde apo shkolla, nëse një ditë do kesh fëmijë, të gjitha këto janë vendime politike dhe nëse nuk për ty ose për xhëndën tjetër, nëse nuk angazhohesh vet për ta zgjidhur këtë gjë, nuk ka për të ndryshuar. Okej, shumë faleminderit. Faleminderit ty. Ky podcast mbështetet nga Abi Bank.